Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj. Jemi në emisionin e dytë të titulluar Dyra në këtë studio të re të Radio Televizionit Adrianet, ku përcjellim tek ju sigurisht historikun e një qyteti miravjeçar. Për të folëm në fakt në emisionin e parë, ndërsa në emisionin e dytë kemi zgjedhur një tematikë po kaq të rëndësishme sa dhe historia e Durrësit, është arkeologjia e këtij qyteti. Po kush më mirë se sa një figurë shumë e ndritur, shumë e shquar dhe e famshme e këtij qyteti, e kësaj fushë që ka lëvruar prej disa vitesh pikërisht arkeologjinë e qytetit të Durrësit, mund të flas për pikërisht për këtë pikë të rëndësishme të historisë së Durrësit. Se kush është personazhi që kemi ftuar në studio dhe do të flas për arkeologjinë e Durrësit, do ta njohim nëpërmjet këtij inserti. Është pra pikërisht zoti Fatos Tartari, profesor doktor i cili është angazhuar totalisht në fushën e arkeologjisë për vite e vite me radhë, ashtu siç ju e njohët edhe nëpërmjet kurrikulum viteve së tij. Zoti Tartari në vitin 2008 dhe jo vetëm, edhe në shumë vite të tjera më përpara në fakt, ka botuar një përmbledhje artikujsh dhe studimesh, është pikërisht ky libër ku trajtohen të gjitha momentet arkeologjike, monumentet, gjurmët, lashtësia, po kështu edhe të gjitha etapat e arkeologjisë të detajuara dhe të fokusuara pikërisht në këto studime. Zoti Tartari, ju uroj mirëseardhje në studion tonë, kënaqësi t'ju kemi. Faleminderit dhe ju për ftesën që më bët. Po. Edhe për mundësinë që më jepet për të paraqitur një historik të arkeologjisë dursake, edhe për të ngritur një problem që kjo shkencët që është përparësore për qytetin e Durrësit, është kuintesenca, siç e them edhe në hyrjet botimit tim të fundit, është kuintesenca, elementi kryesor i jetës dhe zhvillimit të qytetit, së bashku me turizmin kuptohet, pra bashkuar si turizëm kulturor, për gjendjen në të cilën është arkeologjia sot në Durrës. Zoti Tartari, ju keni pikërisht një jetë kushtuar arkeologjisë dhe unë do doja të ndalesha fillimisht në pyetësorin e bisedës tonë, historikun e arkeologjisë së Durrësit. Kur datonej? Fillimet e arkeologjisë së Durrësit duhet t'i kërkojmë që në fillim të shekullit 19, ato lidhen me disa kërkime që studius të huaj, kryesisht i inkuadruar në forcat ndërluftuese pjesëmarrëse në luftën e parë botërore, siç ishin austriak, italian e tjerë, bën në qytetin e Durrësit në ato periudha të ndërprerjes luftimeve, në ato periudha pushimi, që patën mundësi për shembull, qoftë nëpërmjet vëzhgimit sipërfaqësor ose qoftë nëpërmjet sondazheve të realizuara në pikat saktuara të qytetit Durrësit, i cili duhet thënë që në këto vite, pra në vitet e luftës së parë botërore, deri aty nga vitet 1950, nuk ishte më famën, nuk ishte ai qytet i famshëm, i njohur, i lashtësisë ose i mesjetës, por ishte katandisur në një fshat të madh. Për arsye se dy ishin faktorët kryesor që nuk e bënit banorët, frika nga tërmetet e herpasershme shkatrimtare të qytetit, që Durrësi i ka pasur të shpeshta dhe me pasojë shkatrimtare, dhe e dyta, prania e kënetës dhe e rezultateve të saj, sidomos përhapja e malarjes, me këtë dëgjuam edhe rastin e fundit të malarjes tashti që po na rikthehet në Shqipëri, që nuk ishte derman. Kështu që këto ishin dy kushtet jetësore që e bërin të pamundur ngulimin e përhershëm në një qytet të tillë. Po. Megjithatë, pra, studiuesit e huaj gjenin rastin, gjenin momentin që të gërmonin, të bënin sondazhe, pra në lashtësinë dhe në mesjetën e Durrësit. Pikërisht kësaj periudhe, pra periudhës së luftës së parë botërore, i takon edhe zbulimi i mrekullueshëm, i jashtëzakonshëm, i dyshemes me mozaikun e famshëm të quajtur Bukurosha e Durrësit. Kjo është një vepër unikale tani për tani muzive në Shqipëri dhe nga më të radhat në Ballkan, për teknikat e mozaikut, për lashtësinë e mozaikut,
duhet kemi parasysh se kjo dysheme i takon fundit shekullit 4, fillimit shekullit 3. Është shumë ngjyrshe, pra është përdorur teknika e mozaikut shumë ngjyrsh, kjo me kalimin e kohës pasaj zëvendësohet me mozaikun bardhezi dhe prapë me mozaikun polikrom si mas periudave të ndryshme kohore. Ishin pikërisht arkeologët austriak në përbërje të trupave austriake të pushtimit, Prashniker dhe Schober, që publikuan të parët këtë zbulim të rëndësishëm në qytetin e Durrësit. Ndërkohë pastaj, pas përfundimit të luftës, pushtetarët atëhershëm ose qytetarët e mbetur të Durrësit kujdeseshin që të ruanin në një element arkitektonik, në një objekt të zbuluar rastisht, ta mbanin në shtëpinë e tyre, ose ta dorëzonin bie fjala pranë bashkisë së qytetit Durrësit. I takon Kost Paftalit, kryebashkiak i Durrësit, në vitet 20, që mori të paktën iniciativën, hodhi idenë që këto antikitetet të Durrësit, këto objekte të ruitura nga qytetarë, nga familje durrësake, ti grumulloj në një vend të caktuar me idenë për të ngritur një muze arkeologjik. Kjo nuk u arrit as gjatë periudës midis dy luftrave, vetëm në vitin 1950, fal kujdesit dhe pasionit të jashtëzakonshëm të drejtorit të atëhershëm të bibliotekës Durrësit, zotit Vanjel Toçi, që u vu detyra për qytetin e Durrësit që të kishte një institucion të veçantë, Durrësi të krijonte një muze arkeologjik të tillë. Dhe kjo u arrit vetëm në vitin 1953, fillimisht pra me grumullimin e këtyre objekteve që tham, që edhe Vanjeli vet në atë ngushësinë që ishte në bibliotekën e Durrësit u përpoq gjatë gjithë kohës që qëndroi në bibliotekë nëpërmjet kontakteve të vazhdueshme me familjet dhe qytetarët e Durrësit ti grumulloj në një dhomë dhe pastaj në rastin më të parë kur ti jepesh një ndërtesë e veçantë për muzeun arkeologjik ti ekspozoj aty dhe t'ja bëj të njohur qoftë qytetit, qoftë edhe krejt vendit. Nga viti 1953, gjithmonë me ide shumë të sakta, Vanjel Toçi u kujdes që objektet arkeologjike jo vetëm të ekspozojnë me kërkesat e kohës, të bëhen të njohura nëpërmjet publikimeve dhe ekspozimit, por njëkohësisht edhe të pasurohen nga dita në ditë. Ideja e drejtorit atërshëm të bibliotekës dhe muzeut arkeologjik qytetit, se pikërisht drejtori i pari muzeut arkeologjik të Durrësit, ishte zoti Vanjel Toçi. Dhe falë atij u ngrit pra muzeu i pari arkeologjik i Durrësit, njëkohësisht edhe institucionet e tjera kulturore që ishin në ndim të përhapjes kulturës, ngritjes së institucioneve artistike të qytetit Durrësit, si që ishin të zemë, Muzeu i Luftës, Galeria e Arteve, Muzeu i Aktorit me famë botërore Aleksandër Mojsiu, e një seri institucione të tjera kulturore dhe artistike. Zoti Tartari, zbulimi arkeologjik në fakt ka pasur në çdo etapë, në çdo periudhë historike të Durrësit, duke ardhur deri në ditët e sotme. Por monumentet më kryesore të asaj kohe, ju folët për muzeun arkeologjik. Ç'i mund të themi edhe për monumentet e tjera? Në fazën e parë, mbas ngritjes së Muzeut Arkeologjik të Durrësit, pra pas vitit 1953, ishte ideja që ky muze ta justifikonte veten nëpërmjet objekteve të ekspozuara. Kështu që ishte detyrë e drejtorit atëhershëm, pra zotit Vanjel,
dhe personelit që ai filloi të grumulloi rreth vetes, duke filluar që nga punëtorët e thjeshtë, që kërkonin në teren, që mblidhin në teren, që shkonin shtëpi në shtëpi për të mbledhur tazem elementet arkitektonik, elementet e zbukurimores së ndërtesës lashtë ose ndërtesës mesjetare, për t'i sjellë në muze, për t'i ekspozuar në muze, ishte ide e saktë ti që pa u pasuruar muzeu, pa justifikuar vetën muzeu, nuk mund t'kalohesh në fazën tjetër pasaj të zbulimit të monumenteve të mëdha që runte qyteti i Durrësit. Pa. Dhe urbanistika, shumë e studiuar, shumë e kompletuar, në mënyrë të veçantë e periudhës antike, për arsye se Durrësi, siç dihet, është qyteti më i lashtë i vendit tonë, që ai ka dhe vitin e themelimit, pra kur nis jeta e mirëfillt qytetare, kur vendbanimi i kahershëm, edhe prehistorik i Durrësit, fillon të marri pamjen e një qyteti modern, do t'i themi ne sot, me një urbanistik të sakt, me një urbanistik të studiuar. Kjo faze dytë i takon pikërisht 10 vjeçarit 1960-1970. Në vitin 1966 është filloi për herë të parë të gërmoj në monumentin më të madh që ka qyteti dhe gjithë Shqipëria, unikal pra për vendin tonë dhe për Ballkanin, në amfiteatrin e qytetit. Në amfiteatr, sigurisht, u krijoi një kantier i madh, ku veç punëtorve që ishin të lidhur me Muzeun Arkeologjik të Durrësit, që ishin pjesë e pandare e Muzeut Arkeologjik të Durrësit, pothuajse të gjithë qytetarët, më të veçantë nënpunësit që kryenin punën fizike, që kryenin murin e punës fizike, e kishin për nder, e kishin për krenari, që të jepnin kontributin e tyre në zbulimin sa më të shpejt të amfiteatrit, të këtij gigantit të lashtësisë. Dhe vinin me kënaqësi për të kryer dhe për të bërë sa më shumë punë, për të dhënë kontributin e tyre tazë në zbulimin sa më të shpejt të amfiteatrit. Të amfiteatrit, po. Ashtu. Kjo vazhdoi deri nga viti 1971, që u zbulua një pjesë e mirë e sektorit kodrinor të amfiteatrit, rreth 1/3 e tij, me anekset përkatëse, siç janë galeritë, shkallaret, vendet e ndëjtjes të spektatorëve, u kap një perimetër i arenës ku zhvilloheshin luftimet midis gladiatorëve, u zbulua kapela kryesore e amfiteatrit, për arsye se amfiteatri ka disa kapela, disa kisha të vogla, ajo që përmban dhe veprat e artit, qoftë zbukurimet e mureve nëpërmjet pikturës murore, qoftë dhe dy panot murore të punuara me teknikën e mozaikut. Ki përkasin sigurisht që një periudhe post ndërtimit të amfiteatrit, kur në Durrës kishte filluar të përhapej kristianizmi dhe ishin krijuar ose po ndërtoheshin kishët e para që shërbenin rritit të krishterë. Po, monumentet të tjerë? Në momentin që po bëheshin gërmime në amfiteatr, filloi njëkohësisht të ndikej dhe një kompleks i madh antik në vendin, në sheshin qendror të qytetit, aty ku po hidheshin themelet e teatrit të ri të qytetit. Dal nga dal, po çfaqeshin rënojat e ambienteve kryesore të një kompleksi termal, të banjove kryesore publike të qytetit të Durrësit, të cilat pra ndikeshin në të njëjtin kohë nga zoti Vanjel, që ishte i vetmi pra si specialist që ndihte këto monumente dhe ndihte gërmimet në të gjitha skajet e qytetit Durrësit.
aty ku zhvilloheshin ishte i pranishëm Vanjeli dhe grupi i punëtorëve të Muzeut Arkeologjik të Durrësit. Po. Po në të mbrëmja këtij 10 vjeçari filluan të dalin në dritë dhe dyshemet e pallatit të sportit, dyshemet e shtruara me mozaik në pallatin e sportit, i përkisin një ndërtimi kulti të shekullit 3-4. Ndikeshin gërmime në varezat e lashta të qytetit, ku njëri mbas tjetrit po dilnin ato gurët mortor ose kioniskët, si që quhen në terminologjin shkencore, me emrat e të vdekurve që në pjesën më të madhe po na dilin me origjin të mirë fillt ilire, dhe që përbëjnë fondin më interesant dhe fondin më të rëndësishëm të Muzeut Arkeologjik të Durrësit. Kjo i shërbyen Vangjelit pastaj më vonë për të treguar se popullsia e Durrësit gjatë lashtësisë dhe mesjet ka qenë në pjesën më të madhe popullsi autoktone, popullsi ilire, kuptohet e përzierë dhe popullsinë e ardhur greke ose të me përjardhje tjetër, por ama që pjesa ndërmuese e popullsisë ka qenë vendase, ka qenë autoktone, ilire. Po. Momente të tjera që mund të flasim për gjurmët e arkeologjisë, jo vetëm në qytetin e Durrësit, pse jo edhe në rajon, që ju i keni studiuar dhe i keni parë mirë, le të themi. Mbasi u zbuluan këto monumente në qytetin e Durrësit, atëre i erdhi ralla projektimit të ides që këto monumente të ruhen dhe të konservohen, të krijohet një ansambël arkeologjik i qytetit, ose si që quhet tashti në urbanistikën e qyteteve mesdhetare ose qyteteve të botës, qendra historike e qytetit, apo që do të ishte qendra kryesore, qendra më me vlerë e vet Durrësit. Dhe pastaj zgjerimi i personelit, Vangjeli kishte shumë të vështirë që të gjithë këto gërmime, të gjithë këto monumente t'i ndikte vetë. Kështu që erdhi momenti që, edhe ky ishte viti 1970, kur edhe neve u afruam me Muzeun Arkeologjik të Durrësit, duke u ndërgjegjësuar që me gjithmen Durrësit ashi ka nevoj edhe për kuadrë të tjera, ka nevoj edhe për specialistë të tjerë, dhe ka nevoj për një hop cilësor në thellimin e studimeve arkeologjike, në zbulimin e vlerave që përmban në toka e Durrësit dhe në publikimin e tyre. Ka qenë pikërisht pra momenti kur ju jeni afruar në Muzeun Arkeologjik? Pikërisht pra, unë u afrova. Unë u angazhova në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, si specialist në fushën e antikitetit, e klasicizmit, në vitin 70. Në vitin 70, bashkë me shumë kolegë të tjerë, dhe me gjithmen, muzeu në bazë vitit 70, mori pabjen e një institutit mirëfillt kërkimore shkencore. Punoj kudo në grup, ndikej hapasapit në mënyrë rigoroze, çdo ditë, çdo moment, krejt situata, krejt ndryshimet që bëheshin në urbanistikën e qytetit të Durrësit. Pra ka qenë një fazë shpirtërore, le të themi. Arkeologjia u bë zëri kryesor i qytetit të Durrësit. Pse kërkuar pikërisht ndryshimin nga institucion në një institut, le të themi, vlerash arkeologjike? Po, ta dikton të vetë rëndësia e materialit. Pastaj edhe vëndi kërkon të kjo detyrat kërësore të arkeologjisë ishin këtë provosh lashtësia e popullit tonë, lashtësia e Shqipërisë, që shqiptarët, pra, ilirët, janë nga popullit më të lashtë të Europës, të Balkanit, e kështu me rallë, duhet shprovuar kërë në përmjet zbulimeve, në përmjet monumenteve, në përmjet
trashëgimisë, nëpërmjet vazhdimësisë. E kërkon të vetë zhvillimi i qytetit, që tërhiqesh vëmendja e të huajve për këtë dashti, e turizmit, e kështu me radhë. Ju kërkuat në fakt të jepnit një orientim kërkimor shkencor, në një farë mënyre si një institucion institut, kur dhe Tirana e kishte një të tillë dhe mund ta bënte fare mirë. Ka qenë pikërisht angazhimi dhe kërkesa juaj për ta bërë këtë, apo jo? Ne të rogjëm vëmendjen, pra ishte në radhë parë kujdesi i pushtetit vendor, që duke fuqizuar kaq shumë dhe duke ja parë hajrin arkeologjisë, pushteti vendor, me aq sa kishte mundësi, jepte gjithçka për arkeologjinë. Po. Pra, e pajisi muzeumin janë me specialist, dha specialist që ti përgjigjesh detyrave që kishte arkeologjia. Në këtë fazë, fondet veçanta, sigurisht në bashkëpunim edhe me ndërmarrjet e fuqishme që kishte qyteti, ndërmarrjet mund të jepin kontribut të paktën me pajisjet që kishin, me fuqinë punëtore, siç thamë pastaj me këtë murin e punës fizike që nën punësit e administratës e bënin pranë monumenteve, e bënin pranë amfiteatrit, ose diku tjetër, pra jepin kontributin që të zbulosh monumentin dhe të fuqizosh arkeologjia në Durrës. Zoti Tartari, nëse do ta kthenim vëmendjen pikërisht në atë periudhë kur ju keni punuar si specialist i arkeologjisë, duke bërë një krahasim me periudhën e sotme, në kuadër të zbulimit dhe mirëmbajtjes, çfarë mund të themi për institucionin e arkeologjisë të kohës të kaluar dhe kohës së sotme? Deri në vitin 90, pra para se të ndodhin këto ndryshimet politike, sociale, ekonomike. Sistemi, le të themi. Sistemi akoma nuk është konsoliduar për ta thënë, por po e përmbledhin këtu tash tek këto ndryshime. Arkeologjia u fuqizua së tepër në Durrës. Ne kishim projektuar çdo ndryshim, e kishim projektuar me saktësi dhe do t'i përgjigjeshim të gjitha detyrave që rashtronte koha përpara. Në arkeologjin e vum në shërbim total të zhvillimit dhe fuqizimit të qytetit Durrësit. Dhe Durrësi do t'ja shifte, pra mbas viteve 90, hajrin këti fuqizimit të arkeologjisë pa u shpëndar vetëm të zhvillonte pra turizmin kulturor, të mbështetesh në dy resurset e ti të jashtëzakonshme që nuk i kishte asnjë qark ose asnjë qytet tjetër, siç ishin historia e tij lashtë, pra monumentet e kulturës, të zbuluar pjesërisht ose që mund të zbuloheshin dorazi në të ardhmen, dhe kuptohet edhe deti. Durrësi i kishte të ngritura të dyja këto infrastrukturë. Të dyja këto infrastruktura, qoftë infrastrukturën turistike me grupin e hoteleve të turizmit në plazhin kryesor të Durrësit, të cilat sipas nevojave, sipas kërkesave të tjera mund të shtoheshin, mund të zhvilloheshin, mund të pasuroheshin etj. Siç kishte edhe muzeun e tij, bashkë me ansamblin arkeologjik që kishte pushtuar të gjithë qytetin, dhe që të imponosh në të gjitha fushat e tjera. Mjafton të shikojmë ato fotografit që janë marë pikërisht gjatë saj kohë, projektin e parkut të madh arkeologjik që do kishte qyteti Durrësit, që fillon të kënë hyrje të portit detar, dhe shkon të deri në kthesën e Curilave. Me 10 hektar të cilat do të pasuroheshin me lulishtet, që do kishin, do kompozoheshin si pas motivit të enve të vjetra i lire, me karakteristika të enve i lire, të periudës të antikitetit, me një bimësi shumë gjyrshe të të gjitha stinave, të shpërndarën në gjitha stinat, pra një lulishte e tillë, ishte konceptuar në këtë park, plus pastaj monumenteve të rënda, si që ishin kolonat, arkitrat, pjesët e tempujve të lashtë, e kështu me radhë.
Do të ishte një gjë e mrekullueshme, ja kishte cili, jo vetëm këto qendrat tona siç janë Apollonia, Butrinti etj etj, por edhe vendet ballkanike, duke përfshirë edhe vetë Greqinë. Unë them një vend aty, që Muzeu Arkeologjik të Durrësit, para viteve 90, e vizitorin dhe grupe turistësh të ardhur nga Greqia dhe Italia, të cilët megjithëse ishin të mbingopur nga getet e Greqisë dhe Romës, prap kërkonin të vizitonin Shqipërinë dhe në mënyrë të veçantë Durrësin, për arsye se aty gjenin mjaft gjëra të veçanta që nuk i gjenin ose që nuk i shihnin në vendet e tyre. Në mënyrë të veçantë, për shembull, grekët flasin, nuk në vendet e tyre nuk gjenin një ndërtim kaq madhështor, kaq monumental sa amfiteatri. Grekia dhe sot e kësaj dite nuk ka një ndërtim të tillë të kohës romake, siç është amfiteatri i Durrësit, që hynë në kategorinë e amfiteatrave mesatare të botës antike. Pra, asë shumë i malë, këtë krasohet asë me Koloseon, me 82.000 shikus, por asë shumë i vogël me amfiteatrat që shkojnë nga 5.000 deri në 10.000. Kapaciteti amfiteatrit Durrësit është mbi 15.000 shikus. Kjo, duke pasur parasysh raportit që zbatoheshin në urbanistikën dhe në arkitekturën e kësaj kohë, si pas Vitruvit, ishte në raportin 1:5, atë që respektohet dhe sot në ndërtimet e mëdha, ndërtimet publike, të karakterit për shembull të stadiumeve. Se amfiteatri mund të krahasohet fare bukur me një stadium të sotëm. Raporti është 1:5, atëre, në qoftë se e marrim amfiteatrin e Durrësit, në martet që janë bërë, në studimet që janë bërë, në kapacitetin 15 deri në 17.000 shikus, e shumëzojmë për 5 dhe del ke popullsia të rreth Durrësit, që kërkon të ndërtimin e një amfiteatri, të arrinë të rreth 100.000 banor. 100.000 banor. Në shekullin e 1, 2, terësor, kur filloi dhe ndërtimi dhe u realizua ndërtimi i amfiteatrit të Durrësit. Po kështu për shembull, këto raporte respektoheshin dhe për hipodromin, vendi ku zhvilloheshin garat me kuaj, ose për teatrat, Odeonet, galerit e ndryshme, po. Shfaqjet e ndryshme artistike, kështu me radhë. Zoti Dartari, urbanizimi në ditët e sotme i Durrësit ka njohur një ndryshim të tejskajshëm, si nga aspekti turistik, ashtu edhe në atë arkeologjik. Si e shikoni gjendjen e arkeologjisë së sotme? Është për të ardhur keq që arkeologjia sot ndjehet krejtësisht e braktisur. Sot numri i monumenteve të vizitushëm, që ka qenë para viteve 90, rreth 30, është kufizuar në maksimum. Sot ka mbetur për të vizituar, edhe i me shumë rezerva, edhe i me shumë rezerva, për arsye se mirëmbajtja e tij dhe kultura e vizitave le shumë për dëshiruar. Amfiteatri i Durrësit kërkon shumë kujdes, kërkon këtë i rish mikok, ta mbash të pastër, ta restaurosh her pasere, në mënyrë që të tërheqesh një numër të konsiderueshëm vizitorësh. Por ndryshe pastaj, për shtypja që i lën vizitorit tuaj dhe vizitorit të vendas, sidomos që është afruar me monumentet, ose që afruat me monumentet, që kërkon të njohë monumentet dhe vlerën e tyre, i lën një përshtypje shumë të hidhur, që mirë këto monumente në dorën e kujt ka në rënë, kur nuk mirë mbahen. Qëfar mendoni se nuk funksionon? Politika e mirë mbajtjes? Në ratë të parë, në ratë të parë janë harruar të gjitha të ligje, rregullore, vendime e tjere tjere që e disiplinonin ndërtimin në qytetin e Durrësit. Që u pasqyruan në planin e parë dhe të shkëlqyer studimor urbanistik që arriti të bëjë Durrësi
në vitin 1994 në bashkëpunim me Universitetin Italian të Kjetit, me pjesëmarrjen e urbanistëve, arkitektëve dhe studiusve MNZ Italian, kuptohet edhe në bashkëpunim me specialistët e qytetit Durrësit, arkeolog, urbanist, arkitekt dhe tjerë e tjerë. Dhe po të zbatohesh ky plan urbanistik, nuk do të ndodhte kjo katrahur urbanistike e qytetit Durrësit, që të shkatrohen deri në themel monumentet e qytetit, ato që janë zbuluar dhe ato që vazhdojnë të zbulohen dita ditës. Pa marrë parasysh asnjë rregullore, asnjë ligj, duke shkelur katërcyprisht ligjin themelor, siç është ligji i shpallës së nën tokës Durrësit, nën tokë muze. Pa. Pra, është e paprekshme. Se prek askush, është në pronësi të shtetit dhe s'ka të drejt askush të ndërtoj mbi këtë nën tokë, le pastaj në qendrën historike të qytetit. Shpret keqardhjen për aktualitetin arkeologjik, ndërkohë si e shikoni të ardhmen e tij? Nuk është për të ardhur keq, është për të ardhur keq. E ardhmja arkeologjisë në Durrës, se nuk ka tashti, pra, as fonde të veçanta, as kujdes të specializuar për këto monumente që kanë mbetur deri tashti, që kanë mbetur deri tashti, le pastaj të shifet mundësia e zbulimit të monumenteve të reja, e krijimit të ansambleve, e krijimit të qendrës historike të qytetit, ashtu. Është pikpyetje vetë fati i Muzeut Arkeologjik të Durrësit, inventari i objekteve arkeologjike nuk është më pronë e bashkisë Durrësit, bashkia e Durrësit dhe pushteti lokal këtu, pushteti vendor, ka humbur çdo mbikëqyrje, çdo kontroll të arkeologjisë. Kjo është drama dhe është e pabesueshme, kujt mund t'i thuash që pushteti lokal që e kishte për krenari ose mburret ta zem, andaj nga shkon në takimet me të huaj, në propagandën që i bën qyteti Durrësit, para si gjithash nënvizon lashtësinë e tij, monumentet e tij, vlerat që ka, vlerat kulturore, kurse nuk përgjigjet, nuk di çfarë vlerash kulturore ka qyteti Durrësit. Dhe si pa gjë të keq, për shembull, objektet e Muzeut Arkeologjik të Durrësit transferohen në Tiranë, në dorën e kujt janë? A bëhet në inventar për këto? Kush përgjigjet për këthimin e tyre? Për të parë nëse janë originalet ose janë kopjet? Ashtu. Për më tepër të zem, i është hapur shumë hapsirë trafikeve të paligjshme. Këtu shef të zem shumë banorë të Durrësit, që gërmojnë qëfar del nga nën toka e Durrësit, e nxjerrin me njerë jashtë, e shesin, e tregtojnë, e ku diun çka, dhe askush nuk përgjigjet për këtë punë. Interpoli ka gjetur bie fjala dhe objekte të vjedhura nga Muzeu Arkeologjik i Durrësit gjatë viteve 90, 97 e tjere tjere, sidomos nga vitet 97, dhe askush nga pushteti vendor ose nga institucionet e specializuara nuk interesohet të paktën të bëjë një proces hetimor, si është ndodhur ky objekt azem në Romë ose në Gjermani ose në Francë, dhe pastaj për të bërë përpjekjet për të rikthyer aty. Po. Nuk ka një kontroll të saktë të këtyre gjërave. Janë probleme shumë shqetësuese, shumë shqetësuese që kanë çuar këtë gjinë e Durrësit në një gjendje të miruar, të miruar. Dhe unë pikërisht mund të lexoni atë fundin e hyrjes time si një mesazh që patjetër është një mbyllje shumë e bukur në fakt. Nuk shkon më kjo. Duhet t'i thrasim mendjes
duhet t'i thrasim mendjes, ta kthejmë vëmendjen këtë tutje nga këto vlera që po i humbasim nga dita në ditë dhe që Zoti i rikthejmë më. Është shumë e vërtetë. Dhe unë doja në fakt të citoj atë çka Zoti Tartari ka shkruar në këtë vepër të tij, le të themi, përmbledhje artikujsh dhe studimesh. Por pikërisht kur ne kishim fare pranë këtë të ardhmë të sigurt, kur po bëheshim gati për ta realizuar këtë masterplan, ndodhi edhe një herë, siç kishte ndodhur edhe herë të tjera me ne shqiptarët, që të kthehemi edhe një herë prapa në kohën e barbarisë. Projektin e sapo miratuar e braktisëm për të arshivuar një herë përgjithmonë që të gjitha ligjet, vendime dhe rregulloret e hartuara me aq mundime e përpjekje për mbrojtjen dhe pasurimin e trashëgimisë kulturore të Durrësit antik u lanë më njanë për të mos u zbatuar më. Nisi i vrullshëm ka trahura e vërtet urbane, shoqëruar edhe me vjedhjen dhe zhdukjen e 10 objekteve përfaqësuese të kulturës iliro-arbërore në mars të vitit 1997. Filloi era e shkatrimit sistematik të monumenteve që ishin zbuluar, të atyre që ndeshëshin gjatë gërmimit të thellë, të hapjes themeleve qiellgërueseve, pallati 24 me një qytet me sizmik të lartë, grabitja nga grupe trafikantësh, profesionistë dhe lëndës arkeologjike që dilte gjatë hapjes së themeleve, u mbyllën ose dolën jashtë funksionit të tyre një varg institucionesh kulturore dhe muze, që prej ditëve të tmerrshme të marsit të vitit 1997, arkeologjia në Durrës lëshon vetëm klithmën vajtuese, politikan dhe pushtetar më shpëtoni. Shumë bukur e keni thënë, Zoti Tartari. Unë ju falenderoj shumë për gjithçka tham në studion tonë, në emisionin Dyra, ku ju referuam arkeologjisë, pasioni tuaj, le të themi, të gjithë jetës, dhe në fakt është emisioni i fundit për vitin 2013, do doja shumë që ju të jepni edhe një urim për të gjithë teleshikuesit, pasi vetëm ditën e nesërme festojmë ndërimin e viteve. Dhe ju falenderoj për këtë ftesë në studio, që më dhatë mundësinë që këto shqetësime të mia të mbrojtshme, që nuk janë vetëm të mia, po ma thot me një mu të gjithë kolegëve të mi që kemi punuar dhe kemi dhënë kontribut, ose që japim dhe sot kontribut pranë institucioneve si që është Muzeu Arkeologjik i Durrësit ose Instituti Arkeologjik në Tiranë, njëkohësisht dhe qytetarëve të Durrësit që ta kthejnë vëmendjen në arkeologjia, mos harrojnë asnjëherë në arkeologjia, se çdo familje durrësake duhet jetë pjesë dhe duhet ta ketë për krenari që është lindur dhe është familje pra pjesë e kësaj durrësake, pjesë e kësaj trashëgimie, trashëgimie që ne ka zili çdo qytet tjetër i vendit, ne ka zili edhe të huajt. Shumë e drejtë. Faleminderit, Zoti Tartari. Të nderuar teleshikues, këtu e kemi përfunduar edhe emisionin Dyra, transmetuar në Radio Televizionin Adrianet. Është i fundit për vitin 2013, por do të jetë i pari sigurisht për 2014, pikërisht ditën e hënë që do të vijojë me një tjetër puntat, me një tjetër histori, me një tjetër personazh. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.